Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me lajmet e orës 12:10 në RTK. Do të lidhemi tani drejt për drejt me konferencën për lidhur me rastin e familjes Dehari, ku do të flasë avokati i familjes Tom Gashi. Ja, ka qenë enzitur prej mazveprimit, apo të themi edhe veprimit të pa menduar mirë të prokurorisë speciale, kur ata dhe vetë kanë publikuar në dy raste pjesë të ekspertizës shtesë, të ardhur nga Zvicra në muajin prill të këtij viti, e cila ekspertizë shtesë faktikisht është dashur se para kanë menduar ta paraqesin krejtësisht ndryshe, por dihet që ekspertiza shtesë vetëm e ka konfirmuar ekspertizën e vitit 2019, me cilën është vërtetuar se është eliminuar edhe vetë teoria e vetvrasjes së Astrid Dehari dhe është konstatuar pjesëmarrja e personave të tretë në vrasjen e tij. Unë besoj që fjalën fillimisht t'ia japim zonjës Xhemile Dehari, dhe kjo do t'ju sqaron për arsyet pse familja, pse prindë Astrid Deharit janë pak naqur me punën e prokurorit të Afrim Shekhtimit. Edhe unë fillimisht do t'ju falenderoj për pjesëmarrje, se ju lodhëm që sa herë të ju thirë me këto gjana, mirë po në detyrojnë. Me qef kurs ju kishim thirë, me qef kurs kishim dalë në media, po jemi detyruar se presioni që po na bëhet edhe neve si familje bëhet është i madh. E përmendi Toma që kemi bërë kërkesën për largimin e prokurorit rastit Afrim Shefkiut. Jo se kemi zgjedhë na, asë kemi qu, asë kemi zgjedhë, po puna e tina në ka detyru me bërë një kërkesë tilë që për 4 vjetë të e prit, asë 4 fjallë si kemi prej atina, se shka është të bo, se qysh është të përvepru. Kemi shku edhe njëherë me to kemi bisedu, s'na ka dhonë kur farsqarimi, nuk na thret kur, nuk bisedon kur, nuk jemi armiq, jemi njerë që dojmë me zgjidh rastin që na ka ndodhë në durët e tyne. Po t'i zhvra Astritin shpiton, unë kam thonë edhe ma herët, disa herë që vetë kisha dalë, ju kisha të regu se qysh ka vdek Astriti, shka ka ndodhë të Astriti. As kush nuk na jep sqarimi. Kërkesën mas pari kemi bo për arsye se e para dul kur erdhë në prill e patë edhe vetë, e keni pasë edhe në dorë publikimin që e boni për raportin shtesë që erdhë prej Zvicrë, prej Lozane. Atë raport shtesë asna nuk e kemi dërgu, as nuk e kemi kërku, e ka kërkua i vetë, i ka qumë jetët që nuk janë të vlefshme. Kemi kërku, në qëtë kërkes dhe t'ja fqaruje Toma, pak ma mirë se unë nuk i di këta anën juridike, se që shkojnë këtë me rralë, kemi kërku atëherë, me nësë qaru se shka ka ndodhë me këtë, që shokonë, raportin së ne kanë qu, si pike parë, a di që e keni marë, me 12-in ju, mediat para neve e keni marë raportin shtesë që ka ardhë prej Zvicre. Na nuk e kemi marrë edhe sot e asaj dite, prej Tomës e kemi marrë kopje, si familje nuk na përfil asë një fjallë, shka i thojmë na i kur gjo nuk e pranë. Po si pike parë, dojmë me ditë që shka ka bo, kur s'na ka të regu. Për kërkesën, avnia pak ma gjanë si shdime ndësha me sëqaru, se shka u bo, unë mujmë ju sëqaru të një edhe për këtë fa raporti, nësi ju intereson, edhe pse e kam thonë. Ju kam sqaru më dokët, në emision e keni marrë ndështë atë dhe ju, nëse keni pytje për raportin, jam e gashme gjithë shka me ju. Mës ta marrë mi shumë kone raportit, dheri sa është kërkesa e resot që është bo. Së parë ju falenderoj që ju keni përgjigjë këtë e sëson të vini këtu dhe ta njoftoni opinionin me ngjarjet e fundit që pëndodhin rreth rastit të vrasjes së Astritit në burgun e Prizrenit. Me 5 nëndorë 2016. Që nga fillimi, këj proces është manipuluar dhe është kështë përdorur shumë. Për këtë arsye, jemi detyruar që atëherë të kërkojmë ekspert të jashtëm dhe në fund të përcaktuar për ekspertët zvicranë. Se për ndryshë, do të ishte më mirë që unë atë kryej këtu në Kosovë, nga ekspertët tanë, po duke e parë se çdo gjë po shtrembrohet, çdo gjë po fshihet, çdo gjë po keqpërdoret, e morëm një hap të tillë. Vetë fakti se dy ekspertët e mjekësisë ligjore të pavarur që ka qenë
Besim Imaj dhe Latif Imaj. Besim Latifi. Besim Latifi dhe Imaj. Dhe Imaj u kërcënu me përshkak të raportit objektiv që bën në atë kohë, u kërcënuan edhe nga prokuroria e atërshme, edhe nga Ministria Dhurata Hoxha, Ministria Drejtësisë Dhurata Hoxha, po ashtu u kërcënua edhe avokati, përshkak se solën fakte që nuk ishin në përputhje me qëllimet e tyre. Edhe u kërcënuan se do të arrestohen dhe do të nxirren si të akuzuar dhe do të dënohen. Në 12 prill, avokati ynë që është përfaqësues ynë, e ka marrë raportin shtesë, shpesh po thojnë raport i ri, nuk është raport i ri, po është shtesë, që nuk e mohon konkludimin se përjashtohet konkludimin e raportit të parë se përjashtohet vetvrasja. Përkundrazi e konfirmon atë, por ka sjell, ka kërkuar fakte plotësuese, objekte, gjëra plotësuese që të sqarohet më mirë rasti i vrasjes së Astritit. Edhe në 12 prill, në vend që të na i dërgojnë neve si familje, ja kanë dërguar vetëm avokatit, pa na i dërguar neve, edhe kanë dalë edhe prokurori, kanë nxjerrë më një herë në media dy pika të raportit me cilët ka sinuar ta manipuloj opinionin për vetvrasje. Pas reagimit ton, pas një konference për media që në cilën reaguam, ata me 14 prill, po ashtu avokat, kë prokurori rast të aftë në Shekiu, në që të merët me çështjen, përsëri ka dalë media. Ju jeni gazetar, keni përvojë jo të vogël në këtë drejtim, është detyrë e një prokurori të bëjë fushat mediatike, apo ta hetoj rastin për cilin është caktuar. Jo vetëm këto, po shumë raste tjera, që nga koha kur është emëruar ai, kur është bartur lënda prej Prizrenit, edhe këto është ka ardhur në prokurinë speciale, ne jemi gëzuar si familje në vërtet, jemi gëzuar se puna do drejtohet mirë, do drejtohet më në regullë se sa në fillim, për cilën ju vetëm jeni të informuar mirë. Mirë po, që nga jo kohë, deri sot, as neve si familje, as avokatit, në as një kërkes kur nuk ju ka përgjigjur. Në 10 letra që ka drejtuar avokati, kanë betur pa përgjigje. Edhe përgjigja ka qenë, për shumë vetëm ti të regoj ka ardhur apo s'ka ardhur ekspertiza shtes nga Zvicra. Asë njëherë nuk është përgjigjur në to. Edhe do të gjitha ato raste, edhe këto dy rastet e fundit, këtë rast i fundit me 12 dhe 14 prill, në kanë detyruar që ti drejtohet me avokatit edhe të bëj kërkes për zavendësimin e ti. Ne asë njëherë nuk kemi qenë që të caktojmë do një prokuror, është çështje e prokurorisë, mirë po kemi drejt të jemi të kënaqur me punën e tyne, edhe të jemi të pak kënaqur nëse nuk e kryjnë punën. Nëse lejoni më ndërlidh me atë që zoti Avni Dehari tha, ne kemi pas një situatë jashtëzakonisht pranë, shtirë, pa precedent që prokuroria e shtetit, pasi që e ka publiku faktikisht një pjesë të ekspertizës, që është kjo, fillimisht pa kur farë paralajmërimi, ka publiku vetëm një pjesë të ekspertizës shtesë të Institutit Zvicran të Mjekësisë Ligjore me dy pika të konstatimit, që i bie me tentu me manipulu opinionin publik pa ndonjë arsye të veçantë. Pas reagimit familjes Astrid Deharit, pas asaj konference që ne mbajtëm për balë prokurorisë speciale të Republikës Kosovës, duket që ata kryese me i nati, me 14 prill,
publikuan pastaj në media 5 pikat e ekspertizës shtesë, që është normale. Për të thotë, ne kemi pa raste shumë në Kosovë, ku prokuroria për dhe gjykata ndonjëherë ankohen për publikimin e pjesëve qoftë akt akuzave, qoftë akt gjykimeve, apo pjesëve të proceseve penale që zhvillohen prokuroria dhe gjykata, dërsa në këtë rast kemi pas diçka që nuk ka ndodhur kurrë në Kosovë, por nuk besoj që ndodhë asnjë shtet normal, ku prokuroria në vend që t'jap sqarime, apo eventualisht çfarë do lloj situate tjetër që ka mund të ketë, por jo që pa vetëm ti publikoj pa kurrë komentesh. Do thotë fillimisht për me qenë edhe unë edhe një herë i qartë, i publikon dy konkluzione, pastaj i publikon pesë konkluzione. Do thotë kjo nuk është normale, sepse kjo bëhet për publik. Dhe këta thonë që për ta informuar opinionin publik. Por ne nëse jemi 2 milion qytetarë të Republikës Kosovës, dhe nëse jemi prafërsisht 7 apo sa milion shqiptarë jemi, sepse kjo është dhimbja më e madhe shqiptarëve, sepse Astrid Ari është vranë burg në institucionin e shtetit. Nuk ka ndodhur ndonjë fatkeqësi ku dikon shteti nuk ka pas kontroll. Si është e mundshme që të zhvillohet një luftë e tillë speciale për manipulimin e opinionit? Nuk do thotë se të gjithë janë jurista, por nuk do thotë se janë të gjithë ekspert mjekësisë ligjore për të kuptuar konkluzionet me të cilat prokurori i shtetit tentoi ta manipuloj opinionin, thuajse për ta përgatitur në një situatë të tillë për ta mbyllur rastin e vrasjes së Astrid Deharit, ashtu si qaj mendon, ashtu si qaj dëshëron, apo eventualisht ashtu si që mund tjetë në presion, prej cilve na nuk e dim se qëfar pëndodhë me këtë prokuror. Familia Astrid Deharit nuk ka kërku asni herë që prokuror të ndrohen, nuk ka kërku dhe s'mund kërkaj që prokuror tjetë X-i apo Y-i, prokuroria e shtetit e Republikës Kosovës me krye prokurorin Aleksandr Lumezi, momentin kur ashtar një ekspertizë nga Instituti Mjekësisë Ligjore në Lozan, ku është konstatu faktikisht kjo që besoj që ju e keni dhe mund ta keni përsëri, që është eliminu edhe teoria e vetvrasjes, të është konstatu prezenca e personave të tretë në, ata thojnë, në vdekjen e Astrid Deharit, dhe pastaj kemi situatën tjetër. Nëse janë persona të tretë, kush janë ata persona të tretë? Dhe për këtë arsye, prokurori i shtetit na po bëri shumë mirë që transferoi lëndën prej prokurorisë themelore në Prizren në Prokurorinë Speciale të Republikës Kosovës Prishtinë, gjë që familja priste krejtësisht një hetim apo një nxjerrje të vendimit në zhvillim të hetimeve në drejtim vrasjes Astrid Deharit, por këta duket që e ndryshuar krejtësisht qasjen e hetimit të këtij rasti, cili është prizme në tonë në rasti më i dhëmshëm që ka ndodhur pas luftës. Në këtë përballur me këtë situatë dhe duke marr ekspertizën shtesë, po ashtu të institutit të njëjtë, ku ata konstatuan dhe jo napo instituti zviceran, që gjitha provat që janë dërgu për ekzaminim shtesë, prokurori duke që i ka përzgjedhur qëllimisht provat të që ati ju kanë dukë transeshme, dhe paramnon për shembull një prej tyre ka qenë, mësë mi përmend gjitha, ka kërku gjurmë të gishtave në toja të këpucave, me cilat ka qenë i lidhur lapsi kimik, i cili me cilin është njëri prej mjeteve që është përdorë në vrasin Astrid Deharit. Dhe për shkak që Instituti Zviceran në ekspertizën shtesë ka konstatuar se provat janë të papërdorshme, provat janë faktikisht një pjesë e tyre ka qenë në mënyrë krejtësisht të papërshtatshme, të mbështjellura, saqë nuk kanë mund të gjejnë as gjurmë të gishtave, ku paraprakisht dihej faktikisht se si janë përdorur ato mjete. Po flas këtë rast konkretisht për shishën e mjaltit, e cila i është lënë gojë Astrid Deharit dhe gjëra të tjera, të cilat janë shumë të dhëmshme, ti përmendëm. Dhe prokurori, në vend që të kërkoj hetim penal për personat që i kanë dërgu këto prova në Zvicër, sepse prokurori është përgjegjës, ai shumë. Unë më 22-4 të këti viti, 10 ditë pas marrjes ekspertizës, kam paraqit një kërkesë për hetim penal, që prokurori ti identifikoj me emra dhe me mbiemra, personat kompetent, personat përgjegjës, kush i ka dërgu në Zvicër, provat manipulume, provat papërdorshme, provat të cilat me cilat nuk mund të arrijet kurfar rezultati shkencor, sepse thjesht ato janë dëmtuar në Kosovë, dhe kjo nuk është hera e parë që prokuroria dërgon provat manipulume. Për shembull, në rastin e parë, kur është kërku ekspertiza e parë e Institutit Zviceran, kanë dërgu paramenone pliko me kinëse mbetje të thojve të Astrid Deharit, të cilat kanë qenë të zbrasta. Të thot një tentim i mashtrimit të Institutit Zviceran mjekësisë ligjore, kinë se dhe pliko në zarfa të zbrazë, që kanë dalë të zbrazë, kinë se gjinë në mbetjet e thojve.
të dorës së majtë që e kanë shënuar me një pliko dhe të dorës së djathtë që e kanë shënuar në plikën tjetër. Dhe kur Instituti Zviceran përgjigjet që i keni dërguar plikot të zbrazta, sepse në bazë mbjetjeve, në bazë të mbetjeve të thajve, ka mund vërtetohet ADN-ja e personit të tretë që përmendet pashtu, këtë ekspertizë vitit 2019, kush është ky person i tretë? Do thotë, është ideja e shkencëtarëve që personi i tretë ka mund të zbulohet në bazë të gjurmëve që mbesin në mbetjet e thajve. Dhe prokurori për ta mbyllur këtë skandal, pasi që kemi marrë këtë ekspertizë vitit 2019, kërkon nga zyrtarët që kanë kryer këtë ekspertizë në Kosovë, faktikisht kërkon që ata t'i sigurojnë një dokument se kënë se ka qenë gabim teknik dhe se mbetjet e thojve janë harquar këtu dhe nësa në bërë egzaminime në Kosovë, në Institutin e Forenzikës Kosovës Prishtinë. Dhe se që shumë e kjarë, i dërgën diçka që nuk ekziston fare në Zvicër, janë mbetjet e thojve. Por tash themi në vitin 2022, ekspertiza shtes e vërteton manipulimin e provave. Prokurori asë që insiston, asë që dëshëron, dhe asë që dën, dhe asë që në njofton, prej mujt 4, prej prilit të viti, se një kërkesë zyrtare protokollume për hapjen e një hetimi penal, për identifikimin e zyrtarëve apo të personave kush i ka manipulu prova. Dhe në prizmin tonë, i vetmi person përgjegjës është vetë prokurori, sepse gjitha shkresat kanë shku përmes prokurorit rastit. Dhe prokurori nëse në këtë situatë shun, nëse nuk përgjigjet, e bën faktikisht atë që mos jetë real dhe mos jetë i paanshëm. Prokurori do thotë vepron sikur të jetë një çështje private dhe për këtë arsye, edhe për arsye të tjera, ne kemi kërkuar përjashtimin e tij. Kërkesa tjetër që po ashtu kam dërguar në prill të këtij viti është që prokurori t'i ftojë ekspert e mjekësisë ligjore në Prishtinë, t'i ftojë ekspert e pavarur, Besim Ymaj dhe Besim Latifi, dhe t'i ftojë këndot që ai don. Është pak e dhemshme, po duhet ta themi që në trupin e Astrid Deharit janë konstatuar plagë në formë faktikisht janë konstatuar plagë të cilat i ngjojnë goditjes me boks dhe kjo është tjetër. Dhe prokurori nuk deklaron, do thotë nuk deklarohet fare në kërkesë zyrtare të protokolluar që t'i ftojë ekspert e mjekësisë ligjore, t'i ftojë ekspert të cilët e kanë konstatuar se këto janë, unë kam ja dhënë këto, një kopje të ekspertizës, që thotë dëmtimet në kokë janë dërmishe në pjesën e përparme të kokës të vendosur afër njëra tjetrës. Në një diametër 4 cm mund të jenë të shkaktuar nga mbjeti i fortë mbretës, keni me pasi këto, dëmtimi janë dëmtu indet dhe pjesë tjera, dhe thëtë që përmendëm, dhe pasaj thëtë që këto janë me mjetë të topitur. Për ju, duhet a dini që nuk është mjetë mbrec. Mjetë i topitur është dishka që nuk prejnë, për i cili faktiki shkakton plakë. Dhe nëse dikush i sharan këto plakë të Astrid Deharit, ai duhet jetë prokurori. Po prokurori duhet t'i ftojë ekspert për të dhënë sharime të tilla, sepse ka indicie shumë të mdhaja që mund t'jetë goditur me boks hekri. Dhe ne e dim, dhe prokurori e din ma mirë se na, dhe e din sepse li ekspert, e cili dy ditë ka shku në fakultet mjekësis, që këto plagë nuk mundet askush në botë me ashtaktu vetë vetës. Dhe nëse kem na edhe një mori tjerash të plagëve në trupin Astrid Deharit, por kjo është në balin e ti, dhe nëse prokurori nuk jetë sharem se kush i ka shkaktu këto, dhe eliminon mundësin e shkaktimit vetë vetës, dhe thotë, nuk mundet dikush mi shkaktu vetë vetës kësi plagë, po qysh vjen përfundimi? Përfundimi vetëm vjen, ashtu se që kanë konstatu ekspert, Besim Ymaj, Besim Latifej, të cilët thonë që janë konstatu në trupin Astrid Deharit, plagë të cilat janë vetë mbrojtëse, dhe këtë term është term mjekësor, dhe nëse diku i shkaktohen plagë vetë mbrojtëse, i bjen që a ka qeni sulmum, dhe aspekti juridik është që vrasje është, të thonë, na i kemi tri ekspertiza që e vërtetojnë vrasin Astrid Deharit, dhe prokurori është aqë neglijent, sa që nuk është e mundshme që të besojmë që një prokuror shqiptar i Republikës Kosovës, një prokuror në prokurorin më të lartë shtetit tonë, se na prokurorit tjera nuk kemi, më të larta i cili është kaq neglijent, i cili nuk përgjigjet as me një fjalë, as me një gerb, kërkesa të një pasnishme, kërkesa tona të lëshme, sepse ai në media ka deklaruar që do të jetë bashkëpunues me familjen e Astrid Deharit dhe me përfaqësuesin e tyre juridik që jam unë. Por ky është neglijent permanent. Para më nëni një prokuror i cili koma parë, kur kam kërku unë incizimin e obduksionit, ka deklaru prezencë të zyrtarëve të ti të prokurorisë, që kënë nuk është gjendje me pa fotografi me gjatë.
Para mua është fakt prokuroria. Do thotë si është e mundshme që me zbulu vrasin astrit Deharit në aspektin juridik, kur prokurori deklaran, nuk shef fotografi me gjak. Qëfar prokurori është ai? Dhe kur prokurori i eliminan gjitha mundësit e gjetjes vërtetës, se prokurori unë besoj që e din vërtetën që është. Po për qëfar arsye dhe pranë me kaq neglizhencë, na nuk mund të kuptojmë. Dhe kjo është arsyeja e vetme që le kemi kërku për jashtimin e këtij prokurori, kërkesa është dërguar drejt dje tek ushtruesi detyrës së prokurorit të shtetit, zoti Besim Filmendi. Tani është çështje e institucioneve jo e jona. Familja Astrid Deharit është aq e indënjuar, është aq e mërzitur për shkak të punës, për shkak të neglizhencës së prokurorisë, saqë na zgjidhje tjetër nuk po gjejmë. Ju e dini që me vitet të tana prej vrasjes së Astrid Deharit me 5 nëndor viti 2016, u dashnë në viti 2019 me presione, me kërkesa të lloj-llojshme që rastit shkoi në Zvicër dhe kur erdhi rasti nga Zvicra, kur u vërtetu ajo që gjithmonë kemi deklaruar, unë kam pa trupin e Astrid Deharit për 3 orë në obduksion, i kam pa të gjitha plagët e tij, por kjo është çështje krejtësisht personale. Por kur edhe ekspert e mjekësisë ligjore në Zvicër deklarojnë se edhe teoria e vetvrasjes eliminohet, atëherë prokurori i shtetit Lek Lumezi e dërgon prokurorin më të lartë të Kosovës. Po kujta më ia dërgu? Kur veprojnë krejtësisht njëjtë, kur duket se janë të lidhur sikur zorët mes veti, kërkush nuk bën një rezultat në bazë të provave, po ndoshta don ta bën një rezultat në bazë, nuk e di mas në bazë shkafit ajta. Kështu që ne sigurisht që mund ta ndryshojmë se prokuroria po na detyron. Kjo nuk është çështje e luftës mediale. Ju e dini që një televizion i Kosovës, para se dhe vetë prokuroria në vitin 2016, ti ketë pamjet e koridorit të burgut në Prizren, i ka qitë në media. Dhe edhe për atë, unë kam kërku, kam bo kallëzim penal, jo kundër medjave, jo kundër ati personi që e tim, kush i ka qitë ato në media, jo kundër gazetarve, po kundër personave që janë policisë Kosovës, që ja kanë mundësu një televizionit mi qitë pamjet, me arsytim të njëjtë, me manipulu opinionin. Dhe kemi prokurorin e atëhershëm Syl Hoxha, i cili krye prokurori në Prizren, i cili dul në media pas 12 apo 14 ditëve, jo më larg, i cili tentoi ta mbyll rastin e Astrid Deharit, rastin e vrasjes së Astrid Deharit si vetvrasje. Ky prokuror, në vend që të ketë pasoja të tjera, në vend që tani është viti i 6 faktikisht që nuk po e zbulojnë rastin e Astrid Deharit, ai pas një periudhe kohore themi u avancu verë prokurorin specialit Republikës Kosovës. Dhe prokurorit tjetër që e mori rastin është Afrim Shefkiu. Ne nuk mund të bëjmë një gjëtë tjetër përveç që të kërkojmë përjashtimin e ti dhe besojmë që është qështje e prokurorisë së shtetit se kënë dhe të caktoj një prokuror tjetër. Po ky prokuror në asnë aspektin moral, etik, asnë ligjor, asnë njërzor nuk mundet ma asnë një sekund me punu në rastin e jetimit vrasjes Astrid Deharit sepse nuk është ka e të shetë vërtetën, nuk është ka e dënë vërtetën, duke që nuk është ka e dënë asë drejtësi. Na nuk dinë se si me vepru me këta prokuror përveç me kërku që të përjashtohet. Dhe nëse dikush thotë që familje së Astrid Deharit nuk për i konvenon asë një prokuror, nuk është e vërtetë. Është hera e parë për rreth 6 viteve që ne kërkojmë përjashtimin e vetëm një prokurorit. Prokuror tjerë, sikur edhe Afrim Shefkiu, kanë qenë gjithmonë caktum nga prokuror do të thotë nga shefat e tyre, nga udhëhecit e prokurorëve të tyre. Nëse keni ndonjë pyetje konkrete, ne jemi gjendje me përgjigje për gjithçka. Pastaj në fund unë do t'ja hap nga një kopje, sepse nga një kopje edhe të fotografisë së ballit Astrid Deharit, që është i goditur dhe shpjegimin e ekspertëve që është i goditur me mjet të topitur dhe përfundimin vjen ju vet. Por është çështje që pastaj do ta shqyrtojmë, a do t'ju japim edhe prova të tjera të shtrëngimit të durve të Astrid Deharit, të plagëve të tjera, është çështje që prindë Astrid Deharit do ta vendosin mbavon, sepse në vend që prokuroria ta zbulojë vërtetën, spaku në disa raste, por rastet eklatante, rastet jo normale, ku prokuroria pregadit opinionin rrejshëm për diçka që nuk do duhet të ndodhte kur. Prokuroria fillimisht i qep raportin shtesë me dy pika, me konkluzione, duke mendu që se cili njeri i thjesht e lexon prizmën e ti, pastaj thuja se mbej nati pas reagimit ton i paraqet 5 pika pa kur farë spjegimin. Është sikur me ju paraqit raste me formula latinisht që se cili mundet me interpretu në mënyrën që shdan. Do thot, në vend që të gjindet e vërteta, në vend që të nëziret një vendim për zhvillim të hetimeve në drejtim të identifikimit të vrazve të Astrid Deharit,
të atyre që kanë fshehur për thuja se 6 vite, të atyre që i kanë shtyr persona të tjerë me vrasje dhe harin, prokuroria mundohet që ta shndrojë në një luftë mediale. Unë kam bërë kërkesa të tjera. Për shembull, njëra prej kërkesave e keni pa vetë zotin Kadri Veseli në media që ka deklaruar se rastja e Deharit është vrasje. Po pse prokurori nuk e thiri Kadri Veselin me pyet njërin më të informuar në Kosovë? Çfarë informata ka ai kur ai deklaron në televizion që po rastja e Deharit është vrasje dhe këtë e thot pas 3 viteve që ka ndodhur? Po e keni edhe ish presidentin e Kosovës Hashim Thaçin, i cili ka deklaruar, jo është vrasje, jo është vetë vrasje, çfarë është? Po çfarë prokuror shtetit na kem? Çfarë shteti kem na? Kur si fton edhe këta zotri, me thonë, ok, çfarë informata kena? Keni ndihmona për me gjithë vërtetën. Duket që e vërteta, jo që duhet të zbulohet, për e vërteta dije, por duket që atyne që kanë qenë në pushtet, vitin 2016 dhe të tjerve, nuk po ju konvenon. As tani dhe nuk do t'ju konvenon kur e vërteta, sepse e vërteta është veç ne. Provat shkencore po thojnë, fotografit po thojnë, trupi pajet që kemi thonë 100 herë, është prova kryesore që vërtetohet vrasja Astrid Deharit. Të njëjtën gjë e kanë thonë vetë ekspertët në ekspertët zviceran në ekspertizën shtesë, që thonë është trupi pajet është përdorur mas paku dhe trupi pajet i ka gjurmë më të mëdhaja. Si është e mundshme që nuk e përdor kur? Si është e mundshme që prokuroria nuk e ka përdor këtë që vetë e publikon pas spjegime? Që është pika ku thuhet. Që ku e keni këta? Që? Që ku e keni? Trupi pa jetë është prova kryesore. Nuk janë të prova, nuk janë deklarimet të prokurorëve, as të avokatëve, as të askujt tjetër që duhet merren për bazë. Po dasht merret për bazë vetëm trupi Astrid Deharit, sepse trupi Astrid Deharit, por edhe gjaku i tij që është gjetë në Qelin, A3 në Prizren, kanë qenë prova të padiskutueshme se ky është vrarë. Na nuk mujmë me aspigu prokurorit se si është vra. Na nuk mujmë me adhon emrin e prokurorit se kush e ka vra se nuk e dim. Por kjo neglizhencë, humbja e thojve, tentimi manipulimit të institutit zviceran, mos përgjigja në kërkesa për hetim penal, kush i ka manipulu provat, na qënë vetëm në një drejtim. Prokuroria nuk donë me pru një vendim me cilën e konstatën se Astrid Dehari është vra. Pse nuk e bjen këtë vendim është çështje prokurorisë, por na sigurisht që pa përdor termet mdoja, që shka që është e mundshme, ne do të bëjmë. Prokurorin nuk do të lejojmë në mënyrë të leqme që të mbyllë rastin përveç ashtu si që është në mbyllë shkencore e vërtetume, përveç si që ka folur trupi Astrid Deharit. A njëri është i vramë për shkak të aktivitetit politik. Nga i njëri kanë kërku deklarata krejësisht të rrejshme duke involvu kinëse në gjujtjen e Parlamentit Republikës Kosovës që kur Astrid Deharit nuk e ka bënë, dhe që kur asnjë pjesar, asnjë aktivist i lëvizjes vetëvendosje kur nuk e ka bën. Kjo ka qenë një dhimbje tepër e madhe dhe është një dhimbje e madhe e përjetshme nëse ne kemi një prokurori të tillë. Po çfarë na mund na me kërku? Po kur ndodhin raste të tilla, na nuk mujmë të zgjedh privatisht se nuk e dim kush e ka bën këtë. Dhe nëse prokuroria që quhet e shtetit nuk e mbron vet shtetin e vet, nuk i mbron qytetarët e vet, nuk e mbron Astrid Deharin, nuk e mbron familjen Astrid Deharit, kanë mbron. E mbronin pa vërtet. Unë besoj që kjo nuk është normale dhe besoj që prokurori i shtetit do duhet krye prokurori i Republikës Kosovës, ushtruesi i detyrës, Besim Kelmendi që ta ndroj këtë prokuror dhe çështën t'i jap një prokurori tjetër, të cilin ai vetë e din se kujt duhet t'i jepet në rast të tij. Falni për emocione, po kjo është e vërtetë. Se nëse unë po flas diçka që nuk është realitet, po kjo fotografi, a mundet dikush rruzullin toksor dhe sharu ndryshe, përveç që kanë sharu ekspertët që thotë është goditje me mjetë të topitur dhe i shini sajnë dalimit e plagëve. Është thjesht në gjuhën, ndeshin në gjuhë thjesht, mësë me thonë në gjuhën e rrugës, është goditje me boks. Po nëse nuk është e tilë, po pse prokurori nuk i kërkan, ekspertët mi ujnë, mi balapachu me këto prova, kanë edhe prova të tjera, të cilat janë incizimi, obduksionit dhe me thonë, okej, okay, kjo është kjo goditje, apo nuk është. Prokurori duke që i friksohet vërtetës, pse, unë nuk e di, do shta edhen. Nëse keni eventualisht në ripytje për diken, okej, okay, pastaj unë do t'ju japë gjithë juve, kush donë një kopje e keni të ekspertizës, që e sharon do dikjen balë, dhe ma mërmenja që i keni të gjithë. Kur do? Në jam i zatullare Petan Zopitan, dhe isha unë një pytë dhe më thonë një amë në dëne që do të monetu ekspertët ligjorën që të rast,
Jo, ekspertët ekspertët ligjor ekspertët ligjor e kanë konstatu goditjen, unë po flasë për besim ymajnë dhe për besim latifajnë, cilën kopje do t'ja dhja, me fotografi kolar, që ishin goditjet në balta së dëharë. Këta kanë spjegu që është goditje me mjetë të topitur, mbrecë, që i vje jotë mbrecë, po mjetë i cili është i tirë, kështu identifikohet në shkencë. Që i bie që goditja në ballin Astrid Deharit këta kanë sharu, por këte kanë konstatu edhe ekspertë e mjekësisë ligjore në Prishtinë, por nuk e kanë thonë se shkash, nuk e kanë thonë se çfarë mjeti është përdorë, po kërkush nuk mundet me sharu, deri me sot nuk e ka thonë askush përveç ekspertëve të pavarur, po këte kanë përfitu edhe Instituti Zvicran, që ka qenë goditje mbrojtse, kur momentin kini goditje mbrojtse, atëherë i bie që plaga është vetë mbrojtse, dhe i bie që është vrasje në kuptimin ligjor, sepse ekspert e mjekësisë ligjore nuk japin përfundime ligjore, ata janë të mjekësisë ligjore. Dhe këto janë përshkruar plagë, jo vetëm këto plagë, por edhe plagë të tjera. Dhe në gjuhën juridike, kur ka dikush plagë, vetëm mbrojtse është vrasje, s'ka qysh me dal ndryshe. Ajo pyetja juaj është shumë e mirë. Unë kështu kam kërkuar në prill të këtij viti nga prokurori i rastit, që t'i ftoj ekspert e mjekësisë ligjore, gjithë ata që kanë marrë pjesë, dhe të dalin me një sqarim dhe ta japin spjegimin si kanë ardhur të plagë, sepse nuk janë plagë të vetë shkaktuara. Nuk mundet dikush mi shkaktu në formë sferike, në formë të rrumbullak, me distanca thyese të përafërta vetvetes. Nuk mundet. Dhe nëse ne un pasi që kanë ardhur ekspertët zviceran me presion, është leju faktikisht që shkojnë me ta në qelin ku ka qëndruar Astrid Dehari. Aty nuk ka pas dhe nuk ka mundësi që t'i shkaktojnë plak të tila, askush nuk mund t'ja shkaktoj vetë vetës, pas që dikush tjetër ja ka shkaktu Astrid Deharit. Dhe kjo është puna e prokurorit shtetit që t'i gjej, kjo është puna e prokurorit shtetit që t'i sharaj, dhe jo që të shuj dhe jo që të mos përgjigjet nas një kërkes. Dhe thot, ne kemi një situatë që në një shtetë normal kjo të thjesht nuk do t'uj të ndote. Kërkesën që e shtroj kjo zoja tash, ose pikën që e shtroj për kërkesët që i kemi bo deri tash, që i kemi drejtu në asë ministrive tjera për pos prokurorisë. Prokurorit i kemi kërku për mjetët që i ka dërgu në Zvicër, që janë dëmtume, ne t'i zbuluje kush i ka zbulu, i ka dëmtu. Qajo kërkesë ju ka bërë? Hetim penal për mjetët që i ka dërgu në Zvicër, që i kanë qenë të pa përdorshme. Në raportin, falë veç pak, në raportin shtesë që ka arë prej Zvicre, prej faqës 6 deri faqën 18, shkruhet veç që jonë të papërdorshme. Unë javë kisha dhënë edhe raportin se ajo është i pari që ka dalë, vetë ka dalë në media. Javë kisha dhënë edhe raportin e shifni, nuk ka faqë aty që është njetë që jashtë marë për post 3 gjanave, që ka pritë prej vitit 2019. Ju ka ardhë raporti i parë i Zvicranve, edhe ju ka shkru, që shju tha Toma që sa herë, ju ka dhëmë përgjigja. Ka prit sa vjetë, prej 2019-ës, derin 2021-ës, nuk ka që kur gjo, kur falë kërkesës ka bonë në Lozanë. Pse i priti? A priti ti prishën ato prova, ato materiale që ju deshmi dërgu? Pse i qoj vetëm 3 gjana? Sa mjetë, sa gjana ka pas të Astriti? U e di shumë mirë, kur ka dalë kjo farë mjekësia ligjore e jonja, ose forenzika, me një bluzë të Astritit, në televizor me kanë thonë, se unë s'kam qenë atje, kur së më ka thonë kërkush kur gjo, kanë thonë se në bluzën e Astritit gjindët edhe një gjak i tretë, adën e tretë. Ato vete kanë thonë televizion, gjilyp në gjone, kur do kovë 2016, e keni asë qarim. Të është të mërënshme, thotë vetë gjak i Astritit, ndërsa në bluzën, atë se përmenë kërkush. Kërkush mo, kërkush i cikarana tonë. Kërkesa që i kemi bo, të që ki prokuror, janë përqatu, prova që i ka damtu, kërkesat me nashqaru si shka tu punu, shka kanë që Zvicran, kur kanë të Zvicran, kur s'kemi marë përgjigje. Për qatë është kjo kërkesa e joni atash për të reqen e këti prokurori. Jo për di shka tjetër, se na nuk asë e njojmë, asë njës e njojmë, asë i dim se kush janë, asë në i caktojmë. E dim e dha që na nuk i caktojmë. Mirë po, derisa neglizhon, ka shumë, derisa bon gjithë këto manipulime me prova si pikë e parë. E dyta, me, që tri herë që me përdormi, atë ditë që ka dalaj me ato farë
6 javë për para, 6 muaj për para kemi qenë të ajë. Në ka thonë nuk ju japë kur gjonë dorë, se po dalin media. Pse dule i pari? Pse dule i, kur e mu raportin? Hala pa ma që mu, edhe sot se kemi ma raportin. Pse dule i media? Kush i tha me dalë media? A është e drejtë tina me dalë? Media me konstatime, me konstatime veç me dy pika. Manipulimin. Po. E të shka me bona me këtë djenë? Ose kemien. Kanë gabu kur i kanë publiku dy konkluzione, ose kanë gabu kur i kanë publiku pasaj 5. Po më zdiqin, kush i tha me dalë? Kush i tha? Nuk i kemi dalë. I thash unë ati që zdalëmi. I tham naf, që që aty kemi qenë të tretë? Nësë kemi me dalë media, ju kryën e punën. U që du li pari. Shka ka bo diri sot? 6 muaj prej priullit e kene. 6 muaj, në janë një ditë e dy. Asë një përgjigje kërkun se qanë. Asë nuk në thretë sërgjim me thonë, jemi dërqetu, pritni, keni durim, se na njerëz jemi. A i duhet me di se njerëz jemi. Edhe goj kemi, muaj mu marrë vesh, stirë për kur gjo, zdo bënë malë për kur gjo. Shka mi bo ati? Ka mi amaj? A ki kryu punën, thot e pritive që ekspertizët. Kur gjo s'kom bo. Nuk di, që shmo sjell me atë njerina? Që ju vetë në t'ja vojë dikush, për shka do një gjanë shumë dvogër, një aksident me ju ndodhë në trafik, me ju zgjatë 6 vjetë, shka bohët, kalëzani. A është e letë me pritë, për prindë 6 vjetë, jo një ditë e dy. Edhe sot bile së merë parasysh, hisë të jabon kërkesët. Kujna me ju drejtu tjetër kujna? Ka vende, i më skujturi se i vetë me është në Kosovë. Ka vende, na muj mua në ku edhe vende tjera. Se nuk është ta, njësë është prokuroria shtetit veç është kjo. Ka rrugë edhe tjera. Mirë po, kjo ka qenë mirë përfundojnë vendin tonë, me njerëse tonë, me që ato që e kanë vra, ne ta zbulojnë. Pse nuk mirën masa sot? Kërkund, hala, kur gjusë janë të thonë që a dulë që shtu, a dulë që ashtu. Gjash vjetë të bënë. Nëse lejoni se, kështu, keni dhe një dokument tjetër, bese që e keni, mundëri me fiksu, mundëri me marë. Ka pas deklarime thuja se Astrid Dehari ka vdekë në spital. Astrid Dehari është dërguj vdekën pasha një jetë në spital. Dhe mundëri me pa këtë dokument të nënvizu mënaj, që është i spitalit regional të Prizrenit. Astrid Dehari është dërguj pasha një jetë, pa puls. Nëse dërkush dërgojt pasha një jetë, aja është dërguj vdekën, jo që ka vdekë në spital. Pasaj prej kohës e shifë një koha, kur është koha, dhe të 5.11.2016, koha ka qenë ndoshta edhe ma hershme, kanë konstatu 15.20. Dhe koha tjetër që tentojnë me manipulu opinionin, është koha 15.50 kur trupi ti është tërhejsh për në mardë. Por kënë këtë moment, është dërgu i vdekur. E keni deklarimin, pa shenja jetë, edhe është dërgu nga burgu. Prej qëllimit tentojnë me manipulu. Prej ditës parë. Prej 30 minutave ka kanë hapë rast kinëse dhe drasit. Kërkun votë nuk dhëllë të bjerë. Qekër gëni, të dhe, pa shemja jetë. Edo është e spitali tonë, jënë mjekë tonë. O spitali i Prizrenit, nuk është një dokument i dikuj tjetër. Ta mje gjenë gjallë, ta e kanë konstatu, një kokë kanë qenë edhe vetë friksu, duke me lu që këtë dokument mund edhe të shkaprojë. Qekër, të dhe, pa shemja jetë. Nuk duhet me qenë ekspert, nuk duhet me qenë prokuror, nuk duhet me qenë polec, nuk duhet me qenë gjyqtar, duhet me qenë vetëm njëri normal, që kur e shef këtë dokument, që ka shku pa shenja jetë, e kanë dërgut vdekun në spital. Pastaj, për me deklaru se tim se i gjallë ki pas ka shku prej burgut dhe mjek të du mi vandit, por ja që nuk jarete. Tëtë manipulimi i kohës, manipulimi i dokumentit Republikës Kosovës vitit 2016. Unë ju falendrojt gjithve, unë po ju japë nga një dokument, gjithë ju që do një me marë. Në dhe një pyqe e palë qaj. Të një pyqe e shqip? Dhe që, kush për, pëse jemi ka së sigur se prokurori vete ka shpërndonë për media? Ne nuk merimi me emna dhe me mbi emna, po merimi me prokurorin e rast. Dhe ky dokument që ka shpërndonë media, me qenë se ti e bo në pytjen, ju e po të pytjen, unë po ja jap juve. Që? E ka dalë në emër prokurorisë. Në emër prokurorisë. Prokuroria ka në zjerë. Kush tjetër? Po. Që kjo është prokuroria shqipë? Kush tjetër? Për data 12, prind, ku i kanë paraqitë dy konkluzione.